Horoskopi ditor, data 15 prill 2024. Ju johim me parashikimin e 12 që javë zodiakale në horoskopi ditor. Bëni subscribe për të ndikur të parët. Shenja e parë zodiakale: Dashi. Për ju të dashur dash, do të jetë shumë e rëndësishme që të keni më shumë praktikitet në punën tuaj. Lëndja e një projekti për ditën e fundit do ju shkatërrojë dhe do të keni më shumë pendesa. Eci ngadalë dhe kontrolloni punën tuaj dhe sigurohuni për çdo gjë para se ta bëni. Demi. Për ju të dashur Dem, thuhet se nuk do të jeni në gjendje që të bëni ç'të doni. Në vend që të luftoni sistemin, dorëzoni për mirënjohje. Gjëja e fundit që doni të bëni është humbisi gjëra. Bijakët. Një mik i papërgjeshëm do t'ju përgjigjet dhe do t'ju tërheqë vëmendje. Në fakt, nëse përpiqet ju bëj pjesë një loje ose shakaje, nuk duhet të pranoni. Ajo që duket si shakaje dëmshme, shumë shpejt mund të përshkallëzohet në një veprim të dëmshëm për ju dhe për integritetin tuaj. Gaforia. Një tronditje në punë do t'ju bëj konfuz dhe shumë njerëz nuk do t'a dinë se kush është të krye. Nuk është koha e durë për të patur shpërtimet me fasishmet e energjisë. Kursi më i mirë është të kërkoni një punë qetësisht. Duke qenë të qetë, do të gjeni një punë akoma më të mirë se ajo që keni. Luani. Gjithmonë keni patur një mënyrë unike të të parit të botës. Është një ndër gjërat që u bën që të jeni kaq simpatik. Kur idetë tuaja janë të kësaj rrymë, do të bjeni një konflikt dhe do të jeni pjesë e atyre tipave konvencional që do të kenë probleme. Virgjëresha. Një burim i ardhurash po i vjen fundi, një rimbulsim, sigurim, apo trashëgimi i ka ardhur fundi. Në vend që të bindi në shkënjim, shikoni për mundësi të reja për të bërë para, të punoni në bibliotekë, të shkruani artikuj ose freelancë do të jetë diçka e mirë. Peshorja. Një përçarje në një marrëdhënie të ngushtë duhet të adresohet. Nuk mund të vazhdoni duke pretenduar se asgjë nuk ka ndodhur. Ju dëshironi të jeni të sjellshëm dhe besnik, por nuk mund ta bëni vetëm për situata abuzimeve. Akrepi. Është shumë e rëndësishme t'i kushtoni vëmendje çdo lloj shqetësimi dhe dhimbje që keni. Sa më herët të trajtoni këto probleme, aq më shumë kohë dhe para do të keni për të kursyer. Shigjetari. Problemet me partnerin tuaj mund të mos gjejnë zgjidhjen e duhur. Edhe pse kimia mes jush është e dhura, kjo nuk mjafton për të mbështetur një marrëdhënie. Deti ka shumë peshë, kështu që mos keni frikë që t'ia dili vetëm. Britsjapi. Sjellja e pasakonte një të afërmi do t'ju çmend. Nëse mendoni se janë shenja e një problemi shëndetësor, lini një takim me mjekun sa më shpejt të mundeni, ose ndoshta do përballeni me një situatë të vështirë. Ujori. Prisni deri në fundin e ditës para se të jepni një përgjigje në rrjetet tuaja sociale. Dikush me zor po jetë do të jetë një person që do të shfaqë ignorancë dhe do të ketë një shikim të paskrupull të veprimet tuaja. Peshqit. Shopping do të jetë impulsiv dhe në fakt do t'ju shçojë në një situatë të vështirë financiare. Probleme me partnerin për shkak të harxhimit dhe konsumit financiar, dhe duhet të qëndroni larg klikimit me një buton internet për të harxhuar para.